Mirë, është momenti që tulltojmë pak në për Shqipëri. Dhe këtë nuk da bëjmë vetëm ne, me bisedën tonë, po do na tregoj diçka më shumë. Anxhi Çeliku është një influencer që promovon Shqipërinë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Që tashmë ka marrë dhe çmimin si Best Influencer 2022, apo jo? Tani s'me urime një herë, dhe na trego. Faleminderit. Do të thënë, ka qenë ndoshta një nga ato momentet që kam ndjerë më të vërtet emocione, sepse nuk e prisja. Nuk e prisje fare? Nuk e prisja sepse, ok, un kam 5 vite që i bëj udhëtimet, edhe në fillim ishte çdo gjë shumë pasion. Un bëj shumë hiking, pra ka nisur si dashuria më shumë për malet. Edhe më pas me promovimin e maleve, destinacione turistike, fillova çdo fundjavë të udhëtoja. Dhe kjo ishte ndoshta çmimi që mora në 2022-shin, që i vuri pak kapakun pasionit tim. Do me thënë, ideja është që do vazhdojmë akoma dhe më shumë. Ishte thjesht një nxitje që mos t'i ndaloja udhëtimet. Ti ke udhëtuar thuajse të gjithë Shqipërinë? Po, një pjesë mirë Ballkanit. Veriu, Njug. Nga Veriu, Njug. Pra besoj, nga Konispoli deri në Vermosh. Shumë mirë. Besoj ke vizituar edhe këto zona që janë pak të vështira për tu aksesuar, pra me infrastrukturë pak më të vështirë, zona më të thella, që ndoshta edhe kushtet ndoshta nuk janë aq shumë të përshtatshme për ata të cilët duan dhe që të jenë të zgjuar dhe të jenë aktive edhe nëpërmjet edhe në rrjetet sociale apo jo. Mendoj që destinacionet që kanë qenë më të bukura dhe vazhdojnë të jenë më të bukura janë pikërisht ato destinacionet që janë të vështira për tu arritur, sepse ke dhe atë kuriozitetin kur i viziton. Por ka shumë, le të themi që 70% e fshatrave të thellë në Shqipëri nuk e kanë pjesën e infrastrukturës, pra nuk arrijen thjesht. Mund të arrijen nga shtigjet që janë nga pjesa e maleve, por ose rrugët që janë off-road. Këto janë disa nga destinacionet. Si e planifikon Anxhi udhëtimin e saj? Se kjo për shumë është një dilemë shumë e madhe, për këtë do që sigurisht e ka pasion udhëtimin, po... Është shumë e thjesht tani të paktën për mua, sepse bëj një kalendar paraprakisht. Vërtet? Po, bëj një kalendar ku do jem çdo fundjavë, sepse pjesën tjetër jam në punë, dhe caktoj destinacionin që do vizitoj, sa është sa hiking, sa zjat, domethënë, disniveli, dhe më pas ku do qëndroj, ku do akomodohem, dhe çfarë mund të bëj dhe një person tjetër që nuk dëshiron të bëj hiking, pra një aventurë malore që të eci, po thjesht do të shijoj edhe pjesën e bujtinës ku qëndroj ose çfarë mund të vizitoj aty afër. Dhe si influencuese që je, besoj edhe e ket nevojshme këtë marrëdhënie me rrjetet sociale, me teknologjinë, edhe poston për shkak edhe çmimin si influencuese, sigurisht do të kesh atë hapësirën për t'i treguar këto aventurat e tua. Sa të ndihmon dhe sa prezente ka qenë dhe teknologjia në gjitha këto udhëtime, qoftë edhe në zonat vështira? 100%, sepse duhet ta pranojmë që bota që jetojmë ne sot pa teknologjinë, pa pjesën që unë ndaj të gjithë gjërat që bëj, prap kontentin që krijoj, postimet, fotografitë që bëjnë malë ose destinacione, një nga bashkëudhëtarët e mi për gjatë këtyre viteve. Çfarë numri ke ti? Çfarë numri? Çfarë numri ke them? Të ndjekësit. Jo, jo, jo të ndjekësit. Numër celulari. Numër celulari moj. Vodafone, Vodafone. A, Vodafone. Kështu që Vodafone ka qenë një nga bashkëudhëtarët e mi gjatë gjithë kësaj kohe, në gjithë këto udhëtime, sidomos me promovimin që më kanë ndihmuar t'i bëjmë Shqipërisë duke me fushatën kudo me Vodafone. Dhe kjo është shumë interesante sepse i bashkon pothuajse të gjithë personat që kanë numrin Vodafone, sepse çfarë ndodh? Kur ti poston në një X vend një foto edhe bën share kudo me Vodafone, personat e tjerë që mund ta vizitojnë vendin e di që me anë të rrjetit mund të ndajnë me shokët, miqt ose me familjarët vendodhjen, momentin, po edhe lokacionin, sepse ti po të klikosh mbi hashtag ke të gjitha vendet kur bashkohesh bashkë me rrjetin. Kështu që teknologjia është një pjesë e pandashme në momentin që ti je një influencer, sepse ti bësh influencer ndaj përkrajes që kanë njerëz që ndjekin. Është edhe mbi të gjitha, Anxhi, se ne në një herë shohim dhe për shkak të rrjeteve sociale, po mbi të gjitha është shumë e rëndësishme pjesa e valve, edhe për çështje sigurie. Sepse jo të gjithë jemi profesionistë, mund të jemi në terrene ndonjëherë jo shumë të lehta, pra edhe më thepisura. Dhe ai interneti apo ajo vala të duhet, më kupton? Është pjesë e sigurisë. Mua më ka ndodhur që ka ndodhur ndonjëherë? Më ka ndodhur, po që më është dashur, për shembull në zonat malore, kryesisht, siç është Thethi, Valbona, më ka ndodhur që kur kam qenë në majt Malit, për shembull, kam hapur live për t'i treguar njerëzve se si është i gjithë itinerari, sepse unë bëj dhe vlog. Pra nga nisja e fillimit të shtegut deri në fund, i ndaj me njerëzit si është shtegu, vështirësia, dhe kur isha lart që arrita majën,
fillova duke ndar gjithë pjesën 360 gradë se si duket. Mm-hmm. Edhe kjo është gjë shumë e bukur sepse është edhe rrallë. Duket sikur je edhe me njerëzit. Është edhe rrallë edhe sidomos përjetosh të njëjtat emocione nëpërmjet një live-i që sigurisht je në një zonë sikurse e the edhe pak më parë dështje. Po kuriozitet ishi madh ti bisedon vet me ndjekësit e tu. Me ndjekësit, po. Kështu që rrjeti ka qenë realisht një nga ndihmesat e mia kryesore, qoftë për promovimin e Shqipërisë, po qoftë edhe për sigurinë kur ti je në shteg, sepse hap hartën, hap GPS-in. Kështu që je gjatë gjithë kohës në kontakt dhe nuk e ke atë frikën që mund të mbasësh. Pra ke edhe siguri nëpërmjet teknologjisë dhe internetit apo telefonit. Për një udhëtar është më e rëndësishme, le të them. Po për të hedhur për shumë foto. Po patjetër. Je detajista ti vjen mua te. Oh, jam shumë detajista. Edhe mundohem që të kap këngën ose mundohem që 5 minutat e para janë thjesht përveç shijimit të vendit ku jam. Janë thjesht kudo e bëj foton këngën si do jetë. Edhe emocionet që të përcjellen me anë të fotos. E çfarë përpiqesh të, çfarë ke si element kryesor pra kur bën një fotografi? Se Greta, shiko, Greta është shumë e rëndësishme të kesh edhe personin e dur që do të bëj fotot, ë? Mos më thuaj se e vendos në gur me tajmin. Randodhur. Vërtet? Okej. Okay. Me shoqet në fillim është pak e vështirë sepse nuk e konceptojnë që kur ti bën një foto në mal, unë dua të jem thjesht një pikë vogël dhe është pjesa e natyrës që dua të duket më shumë. Dhe ideja e gocave kur bëjmë foto është që dukesh ti më shumë edhe pjesa tjetër më pak. Ndonjëherë i përdor pak edhe si tripod, i them mbaje këtu telefonin. Aja, ja tregon vetë se ku duhet ta mbaj, e bën vetë framing kornizë. Dhe pastaj mund ta postoj direkt edhe bëj edhe këtë pjesën e hashtagut, edhe gjitha me radhë dhe kështu pak a shumë funksionon kjo pjesë. Ose sikur se thash edhe pak më përpara në gur apo ndonjë cep që e vendos me timer, funksionojnë edhe këto apo? Edhe këto funksionojnë patjetër, sidomos kur dal me biçikletë që mund të jem vetëm, i bëj këto me timing. E ke zgjedhur si alternativë. Si alternativë. Si quaj, si ishte hashtagu dhe njërën? Kudo me Vodafone. Kudo me Vodafone edhe të dalin në gjitha vendet, ëh? Pra, nëse ti je në bën në Instagram këtë hashtagun që ta tregoj. Po, nëse ti je në Instagram, edhe klikon hashtagun kudo me Vodafone, pothuajse çdo postimi im është kudo me Vodafone. Dhe më afton që ti të klikosh dhe ty të dalin të gjitha destinacionet turistike brenda Shqipërisë që ti mund të vizitosh. Dhe kjo ka qenë një nga fushatat më të rëndësishme sepse unë mbaj mend gjatë verës, por edhe tani, edhe njerëzit filluan, domethënë, postonin nëpër rrjetet e tyre, bënin kudo me Vodafone, kështu që ishte një impakt shumë pozitiv që i mblodhi të gjithë shqiptarët të promovojmë Shqipërinë, zbulojmë destinacione, ama duke përdorur një rrjet që ty të jep mundësinë që të jesh kudo edhe të kesh vale dhe të jesh i lidhur me gjithë njerëzit. 2-1, i thon saj. Jam kurioze të di, duke qenë se Instagrami është një rrjet që përdoret thuajse nga gjithë grup moshat, cili ka qenë interes më shumë tek të rinjt apo i ka përfshirë të gjithë ata të cilët i duan udhëtimet dhe janë pak aventurier. Që bën dhe pjesë e fushatës Vodafone. Po, ka qenë me të gjitha moshat, sepse mua më ka ndodhur për shumë ku kam qenë me grupe, më ka thënë anë si është ai hashtagu që bën ti. Kështu që kanë qenë grup mosha të ndryshme që e përdorin, sepse është diçka edhe për të qenë pjesë e një komuniteti. Kudo me Vodafone praktikisht tregon që ti je një person që bën udhëtime. Pra, mund të shëtisësh në një mal ose je udhëtar i vendeve, destinacioneve të reja. Komuniteti outdoor ose komuniteti udhëtarve në Shqipëri nuk është shumë i madh, po është në rritje. Kështu që me anë të hashtagut ato njihen dhe me njëri tjetrin. Kështu që e afrohen akoma dhe më shumë. Është një network edhe në aspektin e socializimit, thua dhe ndarjes së këshillave në një farë mënyrë, duke parë nga njëri vend tjetri. Cili është vendi apo zona? Ka dhe një postim tjetër, po. Ka dhe një postim tjetër për shkakun që më pëlqeu. Se në fakt e harrojmë edhe pjesën që je jashtë, kur u thoni jashtë. Por ti jo vetëm në Shqipëri, ti çmimin patjetër që e ke marrë për Shqipërinë, po. Edhe po shija postimin e për në Everest. Pa. Po, postimi për në Everest, do të thonë, një nga mbështetësit më të mëdhej gjatë gjithë kësaj periudhës udhëtimeve, ka qenë patjetër Vodafone, me rrjetin, me teknologjinë, kështu që gjatë gjithë kohës e kam pasur me vete, edhe kur arrita 5360 metra, që është ajo e Everestit. Wow, nice. Por, maja më e lartë që arrita atje, shkon të gati 5700, që është Kalapatari. Është në zonën e Everestit. Me shërbim roaming. Të shkosh në Everest, interesante. Në disa, një nga këto gjërat, akoma më të mirë është pjesa e Ballkanit, ose në disa vëndet të Europës, normalisht që me anë të roamingut,
përsëri je afër të ndash kontentin që ti krijon ose ndjesinë që ti merr nga udhëtimet. Cilat janë zonat apo qytetet më të veçanta, zonat më saktë se sa qytetet që ti veçon nga të tjerat që t'janë dukur më të bukuret apo ndoshta pak më aventureske, që edhe ke rrezikuar pak në kuptimin e mirë dhe të sigurt fjalës, ë? Për mua zona ime e preferuar mbetet gjithmonë pjesa e Vermoshit, pjesa e Lëpushës, zonat malore, por nëse do dilja pak edhe nga pjesa e jugut ose jug lindja ose jug perëndimi, patjetër do zgjidhja edhe zonën Tepelenës, Gjirokastrës. Por ndoshta edhe pjesën e përmetit që del pastaj nga Arseka, del në Korç, pra janë disa zona që kanë rrugët më të bukura në Shqipëri, sepse ti nga një relief që shikon pjesën e malit ose pjesën e lumejve, del një relief me dhe, pastaj futesh një relief me pisha, pra ke gjatë gjithë udhëtimit i merr gjitha ndjesitë e natyrës me radhë. Ti këto vendet e largëta, apo ndoshta dhe pak më të thella, i viziton vetëm, apo jeni me një grup personash dhe sa ditë qëndrone? Ke të planifikuar, apo ke një plan bërë? Zakonisht, 2-3 veta, mund të jemi gjithmonë shoqëri, grupi më i afërt që i bëjmë gjithmonë udhëtimet. Më ka ndodhur të udhëtoj dhe vetëm, kështu që nuk është se është diçka që nuk e kam bërë më përpara ose e kam bërë. Qëndron gjatë, shkon me çadra, shkon në bujtina. Qëndroj 2-3 ditë. Duke qenë se tek pjesa e çmimit ishte edhe promovimi i destinacioneve turistike, promovoj dhe vendet ku qëndroj. Kjo është një nga pikat më të rëndësishme që kam. Kështu që normalisht qëndroj në bujtina, por kur dua të bëj ndonjë aventurë pra jashtë comfort zone-it, qëndroj edhe në çadër. Po, në këto udhëtime të tua, cilat janë elementët, për shembull, cilat janë rrjetet sociale si element që ti përdor? Vetëm Instagramin apo ke edhe rrjetet të tjera? Përdor Instagramin, YouTube, kam bërë edhe vlogs, pra i tregoj të gjithë itinerarin nga fillimi deri në fund. Pastaj është pjesa e Facebookut, pa është pak më e zbet. E ndan se cilin udhëtime tregon nëpërmjet vlogut dhe cilin nëpërmjet rrjetet sociale, se duket si një lloj miksi që është pak i vështirë. Jo, një gotë raki, e hedh në Instagram apo e hedh në vlog? E hedh të dyja. Te këtë dyja, po si e bën te këtë dyja? Për shembull, kur jam aty, bëj një story me postit, mund të bëj tani këtu. Dhe ruan e bëj save. E ruan e bëj save dhe pastaj tek vlogu, domethënë me anë kamerës, tregoj gjatë gjithë kohës pjesën që ku jam, çfarë po bëj. Është pak fragment më gjatë. Është fragment më gjatë dhe ato e hedh në YouTube, kurse pjesën tjetër e ndaj me të gjithë njerëzit me anë rjetit. E ndaj në për Instagram. Po TikTok? Se sikur nuk e përmende. Nuk kam, ja. A, nuk përdor TikTok. Nuk kam, sepse është diçka tjetër që do akoma më shumë kohë dhe më shumë impenjim. Kështu që deri tani jam mirë te Instagrami. Ke investuar te këto dy platforma? Kam investuar pa te këto dy platforma. Sigurisht që është pak e vështirë. Ti vetë nga jemi origjinë? Nga Tirana. Ah, je Tironca. Okay. Po e ke parë tashmë? Tregon që e ke parë gjithë Shqipërinë? Cila pjesë të ka mbetur? Ndonjë fshat ndoshta. Ka ndonjë fshat që të ka mbetur? Curra i Epërm. Curra i Epërm. Po, prap në veri. Ndoshta pjesën e Vjeshtës më kanë thënë, më kanë sugjeruar që duhet ta vizitoj. Ndoshta është i vetmi ose mund të jenë 2-3 maksimumi që më kanë ngelur nga Shqipëria. Me gjithë fshatrat e tjerë i ke kontrolluar, i ke parë, i ke vizituar? Tiranën për shembull e kam vizituar edhe e kam jam habitur që kemi kaq shumë vende të afër edhe gjatë pjesës pandemisë që ti smundje të lëvizje. Kështu që ajo më ka ndihmuar. Ja, me që jemi në Tiranë, cilat janë këto zona që edhe nuk kanë atë promovimin e duhur këtu në Tiranë, që edhe ti edhe një këshill për ata cilët do shkojnë gjatë fundjavës, duan një vend të afërt, por nuk e kanë eksploruar ende. Ku mund të shkojnë këtu brenda përmendja Tiranës? Është zona e Krapës. Është zona e Bizës, e Martaneshit, që janë fshatrat e Tiranës, për shumë nga zona e Shëngjergjit. Janë zona që kohët e fundit kanë filluar edhe t'i zbulojnë. Janë fshatra shumë të bukur, kanë lishenë tani që janë mbuluara me borë, edhe janë me pisha, pra kanë pamje jashtëmase shumë të bukura, po ka dhe shumë zona afër Tiranës janë këto lishenet ose rezervuaret që i kanë krijuar njerëzit ndoshta për pjesën e baktive, se po flasim jashtë zonës Tiranës, po që janë shumë të këndshme dhe të bukura, sepse janë tretuara me gjelbrim. Pra nuk është fikë si kur jetë e lishenit Tiranës, sepse ti ke bërë, mund të bësh me bicikletë gjithë itinerarin, ose ka zona të ndryshme, që ti mund t'i bësh edhe climbing, për ato që janë pak më aventurier të kjo pjesa. A është Shqipëria e kushtueshme për të udhëtuar? Në krahasim me zonat e tjera të Ballkanit, jo. Ose ndoshta jetoj unë këtu edhe i bëj planet, por nuk është e kushtueshme. Nëse ditë udhëtosh. Cili është qyteti më i lirë për sipas teje? Më i lirë. Domethënë që nuk ka patur shumë kosto.
Nuk ka pasur shumë kosto, ndoshta do veçoja pjesën e veriut. Veriu? Nuk ka pasur, jo, nuk ka pasur shumë. Të ofron shumë edhe... Të ofron shumë. Do me thënë, ka diçka që i e komplet i shkëputur nga realiteti, sepse po flasim për bukën e shtëpis, po flasim për ato gatime tradicionale, po flasim për një zonë që para disa viteve ka qenë komplet i shkëputur nga pjesa e realitetit. Dhe mua më vjen mirë që kur shkoj akoma atje, më antrietit, ato janë, i kanë ndihmuar jashtë masë shumë, sepse shikojnë edhe pjesën se si mund të përmirësojnë. Qoftë edhe pjesën e gatimit, për qoftë pjesën e akomodimit. Pra mënyra se si i kanë rregulluar tani bujtinat, duke parë nëpër internet ose duke qenë gjatë gjithkohës në kontakt me rrjetin, i ka ndihmuar jashtë masë shumë që të përmirësohen. Cili është fotoja më e veçantë që ke shkrepur? Edhe ke ndarë rrjetet sociale për të? Ndoshta fotot më të veçanta janë ato kur shikoj gjëra të natyrës. Për shembull, një nga fotot më të bukura ka qenë ndoshta kur mund të kem parë dhite e Grand Mal ose shqiponjat. Këto janë gjëra për shembull që nuk i shikon çdo ditë. Dhe në 5 vite mund t'i kem parë vetëm 2-3 herë, kështu që është diçka shumë e rrallë. Ne ke kapur momentin. Po për sa i përket gjithë këtyre udhimeve që ke bërë thuajse në gjithë Shqipërinë, ke pasur ndonjë incident? Kam pasur. Dhe do habitesh apo mos kisha pasur, por kanë qenë incidente shumë të vogla. Për shembull, një nga frikrat më të mëdha mund të jenë qentestanit, këto që ruajnë baktit, që normalisht kur ti kalon territor bëhen pak agresiv. Kur zakonisht është bariu, nuk janë agresiv sepse i bindan, por kur janë sulmuar nga ujku ose nga kafshët e egra, janë shumë agresiv. Dhe çfarë të ndodhi ty? Ishin shumë të egërsuar, sepse i kishte sulmuar ujku, komplet pjesën e baktive, dhe momentin që po mundohesha, nuk bëra asgjë, sepse as nuk mund t'i gjuash, ose t'i trëmbësh, se jo t'i gjuash, po t'i trëmbësh, ideja është që egërsohen më shumë. Thjesht shkova tek bariu, që paktën t'i thriste ai, dhe në momentin që më rrethuan të pesë, pra ishin pesë, edhe kjo ka ishin ndoshta një nga momentet më të frikshme, dhe ai thjesht më shtyu, që të edhe me shkop i goditi, po në atë moment as bariut nuk po i bindeshen. Kjo ka qenë një nga momentat. E thjesht kur u rrëzova, isha e mbushur me gjëmba, pak e vrarë, po gjëra normale, jo. U rrëzove në tokë, apo të shtyu? Më shtyu për të më mbrojtur. E kuptoj. Thjesht pjesa që unë rrash ishte që u vrava pak. Po nuk ka. Një nga gjërat e tjera pastaj që më ka ndodhur me biçikletë mal është që kam rënë shumë keq. Dhe kam thyer pjesën e kyçit, ose kam pasur hematoma. Po do sakrifica çmimi. Çmimi dhe që kur je outdoor ose kur je jashtë comfort zone, këto për mua janë pjesë e lojës, le të themi. Pra janë gjëra që unë i pres që të ndodhe. Edhe po u vrave pak. Pastaj në telefon direkt. Vje telefonit, alo, ambulanca. Realisht, kjo është shumë e vërtet, Florë, sepse një nga gjërat më të rëndësishme, përveç pjesës së rrjetit, përveç pjesës teknologjisë, është pjesa e sigurisë, që ti tani kudo që të ndodhesh, mund të, edhe nëse ndihesh në një moment rreziku, mjafton telefonosht edhe e gjet zgjidhja, kjo është ideja. Kështu që më vjen shumë mirë që... Po vendi ku ke ngrën gjën më të mirë? Po. Je tipi që të pëlqen, të dhani, u thimit janë lidhura me gatimin. Se nuk ditë zgjedh me sa këtë po kuptoj. Të gjitha lidhura me gatimin, është e pamundur, nuk e shmang dot. E di pse thash po. Se mbas një aktiviteti në mal, një nga gjërat që fillon mendon para se të shkosh te bujtina është çfarë do ha. Çfarë do ha? Okej. Mund të për domethënë, një nga vendet që gjithmonë kam shijuar shumë ushqimin është zona e Pelenas. Te Pelena? Po. Jashtë masë shumë. Mishë, dhe me thënë pëlqe ka mishë. Unë jam vegetariane. A, jam vegetariane? Jo, mishë. Jo, po si mund të shkosh në të pëlqe? E thashë po po se thashë, ku se di kanë më di mishë, po sa hajë. Okej. Po ka gjëra tjera që i gatuaj shumë mirë. Ata absolutisht që i ka shumë mirë. Perimet janë shumë mirë. Dhe mua më pëlqen shumë ajo zonë. Dhe realisht, kënaqem shumë. Po, pa tjetër që mishin. Për ata që janë mishë ngrënës, edhe që duan proteinën, është shumë e mirë.
Ne të falenderojmë për këtë bisedë. Edhe ja thoja pak në para se të niste kjo intervistë që edhe Florën e ke një konkurent të fortë. Po. Do të bëjmë një listë kush ka luftuar më shumë. Okej. Po rezervoj një hapësirë që unë t'ua bëj quiz juve dhe të jetë në këtë format. Të falenderojmë shumë edhe uroj edhe të shohësh ato 2-3 fshatrat e fundit që të kanë mbetur nga Shqipëria. Të kesh ato fotografitë në rrjetet sociale. Të falenderoj. Ndërkohë ne do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi në temën e fundit për të folur për një fenomen, për një temë sociale, 40 vjeç beqare, sa parë gjykohen në Shqipëri, burrat apo gratë, pas pak.